Nesër, në Veron, ku zëfil në gjarja jon. Nga hasmëri e lasht, shpërthejnë në sherë sërisht, dhe duart, hindyjnë me gjak të tjetrit vis. Por, nga gjitë e këtyre gjaksve të betuar, një qift, yje e kryqëzuar merë jetë, dhe dashuri e tyre, o gurster, kur vdes, hasmëris prindërore, fundi e, këngulja e konfliktit visnorë,